se otakon strategjisë së tyre, janë duke bërë një pikturë abstrakte dhe shumë të suksesshme në funksion të propagandës tyre me bojrat që Partia Demokratike Zoti Berisha po ju jep në dispozicion. Mendoj që protesta nuk i arrin qëllimit dhe qëllimeve që Zoti Bumçi dhe Zoti Kraja arrestuan. Mendoj që nuk e dëmton Zoti Rama dhe përkundër do ta ndihmoj atë dhe mund t'ju argumentoj në këndvështrimin tim pse. Pse nuk i arrin qëllimet? Qëllimi thuhet se është për të çuar në nivelin ndërkombëtare, pra për të treguar Francës, Gjermanisë, Italisë etj etj se çfarë po ndodh në Shqipëri. Se sa vend i korruptuar jemi, se sa vend ku votat deformohet jemi, se sa media të kontrolluara kemi, se sa mungesë lirie në veprimin e sindikatave kemi. Unë mendoj që çdo shtet që ka interes për Shqipërinë ka kanale zyrtare diplomatike dhe kanë informacion të detajuar. Asnjë prej liderëve që do të vinë në Shqipëri atë ditë nuk do të surprizohen duke parë Zotin Berisha apo demokrat me pankarta shumë gjyshe apo shumë gjuhëshe për të kuptuar që oh, pas kemi ardhur në një vend autokrat, pas kemi ardhur në një vend korruptuar.